sa po të hiqen vizat për qytetarët e Kosovës, Shqipëria do firmos marrëveshje me Kosovën për vendosjen e dy shtetësisë. Të gjithë shqiptarët, kudo që janë, do kenë të drejtë të mbajnë shtetësisht të Shqipërisë, të Kosovës, njërën ose tjetër ose dyja së bashku. Mbetet shirelik, ai kufi, dëshmije një padrejtësie historiket pa shembull në Europë që është bërë ndaj shqiptarëve. Pra, do bëjmë gjithçka që shqiptarët të ndjehen siç janë, një komb, një qendrim, një tartme. Këto dy ditë derë të lotë për luftarët që po gjykohen në Hagë. Por po të njëjtën ditë nuk lejonte në parlament votimin e dënimit genocidit serb në Kosovë. Çfarë shqiptari është ky? Ky është një hipokrit, një antishqiptar. Lidhja e Shqipërisë me Kosovën me Ekurudh do të jetë projekti i dytë i 40-vjeçarit të partisë demokratike në pushtet.